lidhja e hoxhallarëve të Shqipërisë. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يقول تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ويقول الباري عز وجل في آية أخرى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويقول عز من قائل في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما عباد الله اعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله وعز المسلمين فلندرون الله جل شانه وجل جلاله për mirësit e shumë ta që na ka dhënë ta falenderojmë Allahun pa ndërprej e pa jada ditën edhe natën që na ka bë musliman e prej muslimanëve që na ka bë besimtar e prej besimtarëve që na ka dhën leje me u përgjigj urnit ti në vendin që Allahu dën në kohën që Allahu e dën walhamdulillahi rabbil alamin ta falenderojmë Allahun gjellëshanuhu wa gjellëgjelaluhu për mirësit e shumë ta që na ka dhën mirësit e Allahut në i nesh janë të pa numër ta mirësit e Allahut janë edhe ndaj qafirave e sidomos në i ne muslimanve mirësit kina shumë alhamdulillahi rabbil alamin Ka shku njënit e hoxha dhe i ka thanë, janë ku për halët e veta, si shoqë i jonë, që shumica kur ri me njënit tjetërin, vetëm halët kalzojmë, subhanallah. Nuk përmenim të mirat e Allahut, pa nuk jetohet, nuk bahet, nuk den, nuk shtyhet, e tjere dhe i thetë, o hoxhë, i kalzën për halët e veta, i thetë, a ke gru o mësleman po, thetë e gam grunë, elhamdëlillah. Pa shpi, thët a ke, kam thët a dhe shpi. Pa mjetë me ecë me te, dikur ka pas, ka legomarsat, ka aqysht e bicikleta, dherte kuja ka pas, zotë rrisk matë mirat e matë mirat, thët unë kam edhe shërptor. Dhe të subhana dhe, te ke edhe shërptor, pa ti jesi mreti. Kurse ne, elhamdulillah, na ka lanë Allahu e vladin, Në ka lanë Allahu shnedin, në ka bazë zoti prej muslimanve, si kur e përmena prej ati që ka emnin Abdullah e Muhammed e Idris që janë në përklubën, në ka dalu me kënë këto. Mirësit e Allahut, vetëm sa ka robin trupin e ti, nuk kanë numër. Vetëm krytin ton, kush dënë me shkencë, kush dënë me synë balë, me e pa qakena, prej lotit, nuk del i njëti lëngë që del prej gojet. Prej gojet del pështyma ashtë e amën. Prej lotit del ashtë i krypon, ashtë i njëti lëngë. Prej hunsht
dhe lëng tjetër, prej veshit Zoti onaroft, dhe lëng ma I trash, edhe me erë në është atë keqe. A imaginoni lëngu I veshve me na dalë për sysh, që rona, pa lëngu I hundve, apo I veshve me na dalë për gojet. Ba me shku lëngu I pështims, që kena në gojen tonë me dalë për vesh, kryan vetëm infekcione, vetëm telashe. Pra I to, vetëm kryt tonë sa kena, alhamdulillah, pa në krytin tonë kena edhe syt me pa, edhe vesht me një gju, edhe trunin me logiku, edhe gojen me fol, kena edhe gjuhen që është sa e damshme një që edhe e dobishme. Allahu gjëlle shanuhu, wa gjëlle gjelaluhu, që ka thanë Kurani Kerim, ka thanë, wa in ta uddu ni'met Allahi, la tuhsuha. Edhe në qofë se jo, dëni me I numru, ditë natë, mirësit e Zotit që ka Allahën për ju, për robë të vetë, nuk jeni të zëtë me I dalë në fundë, nuk jeni të zëtë me I dhogarit të në mirësit që Zotit ju ka Allahën. Djetartë Allahu I mëshiroftë, ata që kanë dekë, e I rujtë këta që janë gjallë me në mësu, thojnë në kursin e të zëtë me I numru, si këna me kanë të zëtë me e falëneru Zotin për tanë të të mira. Po faleminderit Allahut, faleminderit Allahut që është kaq I mëshirshëm ndaj nesh, që është kaq I dashur me ne, që është kaq I gjan me ne edhe me punën tona, që elhamdulillah na edhe pse kaj herë ja prishim, ai vazhdon me na majt synin në punë, me na majt veshin në punë, me na majt evladin në jetë, me na majt azadet e trupit. Wallahi, billahi, kja dynja, sa e amël është tana ushqimet që robë ishtin goj, a e dini se sa është shia ushqimit, është vetëm derin fët. Më nërë josh më falni, edhe I pik uj me dalë prej fytit, kene veri prej saj, edhe pa ushqim me dalë prej fytit, pra aja që shiojmë me gjuhen ton, a deri sot më rinë një to. Qoftë edhe edhe baklavë. Edhe mish, edhe qatë dushte. A ka matë amën se baklaven, në momentin që del me dal mrapsht prej fytit, e shef se sa e idh, edhe se sa vlerë ka për ty ma ajushim. Pra ta falenderojmë Allahun që në ne pleje me e ka përdi, po edhe që në ne pleje me njërjush me u liru prej ujit a prej ushqimit, se kishim plas bamas me mujt me u liru. Pra, nimetet e Allahut Azzawajal, mirësit e Allahut Azzawajal, janë të pa numër ta. Edhe pse na nuk falë, na veç I herë një avë vim gjami, ose dikush I herë në bajram, ose dikush një vakt sabahin edhe akshamin, se ta në ditën e në punë, a thu se Zoti e ka falë, vetën me punu. Djetartë na kanë mësu një qëllë sekret, dhe që ndërë gjdo gjacit në bëzoti, Çdo gjë që ka lan Allahu prej mirësive të tij, pa marrim një mirësi që nuk ka gjë më dashtën për shpirtin tonë se evladin, ndaç ti më ndaj gjatë me evladin, cili prej nesh nuk don më ndaj gjatë me evladin e vet. Wallahi unë I pari, du më ndaj sa më gjatë që mundem e më kënaq me fëmijët e mi. Pa ishto edhe jo kur një ka ba Zoti rrezik me pas evlad. Kush nuk ka Allahu I dhashtë. Çdo mirësi që Allahu ta nep, nuk kemë pështu prej dy gjanave. Mirësia është evladi, mirësia është shnedi, mirësia është pasunia, mirësia është shpia, mirësia janë tana që duke ty se janë të mira e Zoti jëtë t'i kalon. Nuk kemë pështu prej dy gjanave. O ka me t'lan, ose kemë e lan. Si ka me t'lan? Shnedja bëhesh I smurë, pasunia, paksohet e vladi, ta merë zoti një, diçka tjetër, një punë e këtë mirë, si a banë shëqyrin, ta merë zoti përdursh me të pate. Ose, s'ka me të lanë e aty, ke me lanë të jetë. Pas e lenë mirësin, shpin e vladin, grunë, punën, e lenë se të merë zoti e ja dërzën shpirtin zotit. Ke me dekë. Pra dy gjana janë për të natë mirët që t'i galan zoti, o t'len, ose ki me elan, ta në punë kohët, dikush I ditë, dikush dhët ditë, dikush dhët vjetë, dikush I qënë vjetë,
kërkush s'ka me jetu ma shumë se Nuhi alayhi salatu vë salam, edhe o kanë me nalan, o kena me ilan, të na mirësit që i dona ma shumë. Atëhera, djetartë, Allahu i rujt, ata që janë gjallë, e më shiroft ata që kanë dek, na kanë mësu, me mësimet e Allahut edhe të pejgamerit, se në qofë se dënë ti me nej me evladin shumë, ban vetë pun të halalit, fitoje me halal, ban pun gjennetit, mësoja dhe evladit me hinë gjennet, e ka me të knaqë zoti jetë me evladin mu bashku bashkë në gjennet. Atëhera, sa gjatë rinë gjennet, në gjennet ka jetë, pa vdekje. Jenë gjennet me evladin tanë, jenë gjennet me babën edhe me nanën, jenë gjennet me grunë tanë, jenë gjennet me dëshamirtuj, me të në knajësit që ti ki qef me i pasë sa ma gjatë. Jenë gjennet Allahu Gjellëshanu wa Gjellë Gjellaluhu garancit për jeqme në Koran ka thanë, o alledhine amanu, edhe ata që kanë besu, vëtë të bëhatë hum dhurrije të hum, bi iman, edhe evlatë të ty në kanë besu, o babë mësliman, si ta banë shpirti me ardhë mu falë, e evlatin të në kiqu me ta fitu buken, në kohën e gjumazë, në kohën e namazën. Si ta mërmenja ti me ardhë, me kërku zotijat, me kërku të zotijat me të falë, me kërku shnet, me kërku bereqet, edhe evladin nuk e merë me adhan ala ti Allahu këtët mira që ti lypë për vedi. O evladin muslimanit, si ta merë menja me ardhë në gjamije, mas me e marë babën për doret, me e pru të kjo hajrë. O vla musliman, si të bën shpirti me kënë si ata trektar të këqi që qesin të njajtin mal, edhe nuk e flasin shoqi shoqit, asë nuk kalzojnë se ku e blenë. Kalzoja mërë vlastan shpinë e Zotit, e hini bashkë me të në gjennet, e knashnu me gjennetin fërdos. Edhe në qofë se e vladi meritan ma pak se baba gratat në gjennet, Allahu ka dhanë garanci ata që kanë besu. Edhe vladi të ne ka besu, Allahu do t'i bashkojnë tanë një gradë në ardhë në gjennet për me jaknoj shpirtin e ti që i ka lanë rëndësi punëve të zotit e urnave ti ma shumë se kja dynja. Pra tha me ushqimi ma i amën i kësaj dynja mjallë të allë baklava i ka qëkan. As i plamë nuk shkan pa ma pak knajsia edhe shia e amëllësin së tasaj. Dherë në fëtë, me nërë jush me dasht me e djerë, Zotin arrujt pra kene e veri prej erë saj edhe prej kja dynjaja. Por se na e kena hup, qa kërkojmë? Kërkojmë e vladit me amush barkun me buk, kërkojmë e vladit me aplotsu të na konditat. O vla mësleman, mëse len e vladin pa buk, plotsoja të na konditat, pa kalzoja edhe Zotin, kalzoja edhe Kuranin që farvleret ko, kalzoja dashnin e Allahut dhe dashnin e shpist Allahut që farvleret ka, që të knaqesh me evladin tanë, edhe t'ja mushish barkun me buk, edhe t'ja plëcësht të në konditat si matë mirit, edhe t'ja mërsh nesër për dorët në gjennet, ose t'bahet evladijet që s'ka qef me hinë gjennet pa marrë dhe baben edhe nanen me vedi, e Zotis len kuj pa ja plëcu dëshiren. Ka qefështirë është t'ja bunë? Ka shumë prëndë që janë kohen për evlatë të tënë. Nuk në gjanë. Vallahi, billahi, tallahi, asë njeni për evlatëve tonë nuk ashtë maj keqë. Se ka kenë Omeri radiallahu anhu pahin në islam. O mësliman, amësojnë prej pejgamerit alehi salatu vë selam. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ulzimin e Omerit radiallahu anhu e ka fillu me dua. Ka thënë, o Allah, atë që donë ti prej dy Omerave, Omer ibn al-Khattabit edhe Ebu Gjehlit, Omer e ka pas, bane islamin të krenohet me ta. Njenin prej dy Omerave se kanë kenë të fort, kanë kenë të rep, kanë kenë të nërshëm. Ella Allahu e ka dasht ma shumë Omerin radiallahu anhu,
ja ka hap zemrën, të shku me vra pejgamerin, zemrët tonë e ndorë të Zotit. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë, zemrat tuaja janë mes gishtave të Zotit, i si Allah si të donë. Kaq e vështirë është me punu 2 orë më pak ditën, e më qunë 3 natë, më thënë, o Zoti jem, veç ti e ki zemrën e evladit tem, ndorë tanë është, veç ti mundesh me këty, prejnë pianec, besimtarë. Prejnë kumargji, besimtar. Prejnë hardhek gji, Zotin arujt, besimtar. Prejnë shërrit shejtanit me adhan rrugën e drejt. As njeni bab, prej babalarve ton nuk ka mëjzi, se babat aty në trive musliman që kanë përqafu islamin, në kohën e pejgamberit alayhi salatu vesselam. Vetëm se na e lajme në ngizhojmë, kena frikë me e thanë hakun. Kur hinë Omeri radiallahu anhu në islam, shkan edhe i kalzan tonë fare fisit vetë, kurse na musliman edhe se lamin njeni me tjetrin një vend publike napim se a. Muslimanit i thojmë, sa, nuk qa se aja ma, kena frikë, na vjen turp, me në një, jo muslimani ose muslimani gjenaqar, me thanë selamu aleikum, pa edin veti, që dihën më. Omeri radiallahu anhu i ka thirë tanë njërës të fisit vetë dhe ka thanë qëre, unë jam ba musliman e njëki rrugën e Allahut dhe të pejgamerit, ta dinej që i ka këtë gjamë, dinej të më thojnë mu. Në e në ashi mësafirë, që kur vjenë mësafiri, asë namazin nuk shkoj me e falë. Lene që në gjamija që ja, pa në kalan koha namazit edhe në shpi, me a respektu dhe me ka që në vjenë për mëse. Bo, prej të zëpë mu që mu falë, e që vjenë më në shpi. Në harrojmë që ba mësë mu falë, Zoti ka ndurë me në marë shpirtin e, me në marë e vladin e, me në i marë tana, që në i kene ndurën tonë. Edhe i napim rëndësi ati që është i rëndësishëm, para Allahut që është ma i rëndësishëm. E kur Omeri radiallahu anhu kalzën që a ba musliman, i biri thët, o bab, unë kam 6 muaj që jam musliman. Edhe i bjen Omeri radiallahu anhu shput, tha që thët, nuk e kam harruat shput kur, thët është 6 muaj, ti falesh, dan me hinë gjenet, e nuk vjen me i thanë babës të në lene qafir dhekun edhe hinë gjennet më pështu Zoti e mu knaqë në dynja e në hiret. Ti thët babës të në nuk ja kalzan këtë mirë. Pra musliman turp, a me tarë turp prej kryusit gjësis. Ja me tarë turp prej ati që edhe me dasht nuk ka që të banë, edhe mas me dasht të banë zezen, pa me të artur prej ati që në qofë se të danë, të dojnë me lekt të anë morë. E kur dojnë me lekt, zbret urni me dasht të anë që janë robë Zotit në dynja. Pra, alhamdulillah që jena musliman, alhamdulillah që jena musliman, alhamdulillah që jena musliman, e Zotin a baft me jetu si musliman, e na baft me dërzu shpirtin si musliman, e na mund coft me i pru babalart, e me i pru djemt, e me i pru vleznit, që mas ketë vend gjamia, që mas t'i zajnë gjamia tona, vleznit e dëshamir ton, Zotin a baft për ti dhe amin, e kulu ka u liha dhe, واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين الحمد لله وكفى وأصلي وأسلم على نبيه الذي اصطفى Falënderimet i takojnë Allahut e paqja dhe bekimet e Zotit qofshin me mësuesin ton dashën udhërrëfysin e njerëzimit Muhammedin alayhi salatu wassalam. Pra thame çdo të mirë që tani Zoti
nuk pështën kërkush për i dy gjanave, o e len aja, o kë ka me e lan atë. Ka i qëllë sekret që e përmend me ma për para, ndaqë zoti prej një me t'i ba dy edhe ma shumë, kë qëllë sekret e ka emnin falënderim. Allahu Gjellëshanu wa Gjellëgjellalu ka premtu në Kurani Kerim, dhe ka vuvullin, ka thanë, wa idh të edhën e rabbukum, wa le in shakartum le eziden në kum. Ju ka dhanë, dhe të zoti mundësin ju kusht falenderojnë, me jashtu. Kush falenderon? Zoti Gjellëshanu wa Gjellëgjellalu hu, jashtan edhe në fund ka thanë, Allahu është Gafur Rahim, Allahu është falësi mëkateve edhe mëshirues. Ba me dit që e morë me vesh se veç me thanë Elhamdulillah ka ka qilë si i sekretit, shumë prej nështojnë valla Elhamdulillah thamë ja bëjshë qyrin. Pa kja me e thanë a një e treta, janë tri hisë, ti ki thanë veç një, dy i ki lanë pa plëtsu. Kush dënë me jushtu të falenderojnë, kush dënë me falenderu ka tre regula. Këta tri regula janë sebebë, që Zoti me jamaj të mirat në këtë dynja e me i vazhdu këta të mira edhe mas vdekjes. Pra e dan e vladin këtë qef me najmete, jam san edhe rrugën e Zotit e bashkohen i bashkë në gjennet. Motra muslimane atë bukurineve që ja ka lanë Zoti ta përdorin haram, të bajnë zina, të largohet për rrugë Zotit, i vjetë 2-10, 5-10, 3-10 i bjene ja bukuri, ose deskja dhe lenat bukuri, pa bua me erujt mirin e saj për hatër të Zotit, bua me emulu krytin e saj për hatër të Zotit, Zotit e banë modë bukur se hyrit e gjennetit, edhe i vazhdan bukuria e saj me jetësi, me përjetësi deri të pafund. Endaci, me ja umajtë Zotin dynja dhe në heret të mirat, duhet me pas parasysh të tre regula. Të paren, me e dit, me e falenderu në mërëndësin tanë, në shpirtin tanë, zemrën tanë, në Zotin tanë. Që ofse të kalan Zotin bereqet në trekti, me thanë, Elhamdulillah prej Zotit më erdhi kja punë, ja që jem djali shkathun e djali me që munë. Se shkasin ti merë durë të kamt, e me e urcin të merë menën, e përfundan spital të marve. Po me thani këtë mirë e kam prej Allahut, i këtë bereqet e kam prej Allahut, i këtë pun e kam prej Allahut, me shpirtin tanë. E dyta, Allahu ka thanë, wa emma bene me të rabbike, fe hadith, përmenit mirët e Zotit tanë, kur të ulesh në kafe o musliman, kujtoja muslimanit elhamdulillah shtë ma shena, durët e kam të krytin e shmeden, e shpin e vlatin e tani kena mirë, e ishala Zotin anë e pa dhe ma mirë. E para me edit me shpirt, e dyta me i përmen mirësit e Zotit me gojen tane, nërsa e treta, ta kalon Zotit bereqetin, me e përdor vetëm në hajrë edhe në halal. Ta kalon Zoti shpin e përdor për hajrë edhe për halal. Ka burra që kur qojnë gru në gjinibin, gratë e huja mi u ba njërë në shpitë të në. Ka burra që makinen, vend që me e përdor me i qu e vladin shkollë për halal, me e qu gru në gjini, me e qu babën fare fizlek, i lenë tonët atë vetë dhe me rejshetit gratë e huja, e qënë haram, pa ta merë Zoti, i ka rëmbëll i vogël, thënë qafen, metë edhe sakat. Tanë mirësit, në qofë se i përdor, në qofë se i përdor, për rrugën e Zotit, për hajrin, për dobin tanë edhe të familjes tanë, ka me ta majtë Zoti, e ka me të knaqme të sa të jesh në këtë dynja, pa ka me të shpërbly, për veprat e mira që ki ba, edhe në heret Zotin a baft, mu edhe ju, familjen teme edhe tujem, prej atyne, që e falenderojnë Zotin, pa dhe kur ta falenderojnë prej atyne që i zbatojnë ta tri regula, e nin me shpirt mirësin e Allahut, e përmendin me goj, edhe e shpenzojnë vetëm në hajrë mirësin e Zotit Gjellëshanu, o Gjellëgjellaluhu, o Zotion, nëjna dopt edhe t'i e i fort,
Na i na dvarfën edhe ti je i pasëm. Ti na ke shpirtin e evladin e gjithë qatëton e ndorë. O Zotë jonë, bënja haram zjarëmit gjehnemit, lkurat tona dhe mishin tonë, trupat tona dhe evladin tonë, familje tona edhe këta vlezën muslimane, motra muslimane që i kena gjamin tonën, të në gjaminjet e muslimanve ku falen tonë, anë e manë botës. O Zotë jonë, na mundësa. Me jetu me halal, me jetu si besimtar, me arnë gjami ma shpesh, me dashti ma shumë, na mundësa me na dashti. Na mundësa të knaqe në me qena kilan, na mundësa mu knaqe ti me ni, na mundësa me ta bashkë që i rinë paja da, e na mundësa me jetu si besimtar të mirë, me të falenderu, me batobe, me edhan shpirtin si besimtar të mirë, e na mundësa o Zotë jonë, me në allan gjennetin më zdekjes, velhamdulillahi, rabbil alemin. Falenderojnë Zotin të jo vlezën musliman, e bini salavat, mi mësusin të ndashtën Muhammedin, alehi salatu vë salam, që në ka mësu këtë rrugë drejt me lejën e Zotit, se kështë në ka urnu Allahu ku ka thanë, inna Allahe wa me laiket e huju sallu në alen nebi, ja e ju helledhina amenu, sallu alehi vë sallimu të slima. Allahu dhe me lekët e ti, e livdojnë, qojnë salavat mi pejgamberin sallallahu alehi vë sallim. Profeti alehi salatu vë salam ka thanë, kush qënë salavat mi mu një herë, qënë Allahu mi te e livdojnë 10 herë. Ne jenja është doptin e sa me na livdu shoqi shoqi na bëhet qepi. Pa ne me na livdu Zoti i gjithësis. Allahume salli ala Muhammed wa ala Ali Muhammed. Kema salli ta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Inneke hamidun mëgjid. Allahume barik ala Muhammed wa ala Ali Muhammed. Kema barik ta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim. Inneke hamidun mëgjid. Inne Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhe l'kurba. وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون para se me fal namazin mas harroni që sot para akshamit edhe çdo ditë xhuma është një orë që pranohet duaja lypni Zotit tuaj për dynjan tuaj për ahiretin tuaj për hoxhën tuaj për njëri tjetrin çat ju dojnë shpirti walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat